e mjaftueshme për të votuar kandidatin e propozuar për kryetar të Kuvendit. Po ashtu, kjo gjendje është treguese se Vetëvendosje nuk i ka as votat për krijimin e qeverisë. Gjithnjë më sfiduese ka qenë krijimi i qeverisë se sa emnimi i kryetarit të parlamentit. Kështu që kur një parti, në këtë rast partia e parë, nuk mundet me i siguru votat e duhura dhe të mjaftueshme, është e pakuptim të vazhdohet me të njëjtën agjendë dhe të këmbëngulet pafundësisht. Kur nuk janë të zotë me ofru zgjidhje, Vetëvendosja do të duhej me pranu zgjidhje. Zgjidhja në këto rrethana dhe kushte dhe mundësi është dakordimi për qeveri gjithëpërfshirëse, për një kohë të caktuar me agjendë dhe plan të saktë. Prandaj ne nga Lidhja Demokratike e Kosovës, gjithnjë nga ne, gjithnjë do të insistohet në racionalitet, respektin reciprok dhe gjuhën e përbashkët për ndërtimin dhe funksionalizimin e institucioneve të Kosovës. Faleminderit. Jam deputet Bledar Tabaku nga Lëvizja Vetëvendosje për një autobus parlamentar në Zonë. Mu do me thënë se kontaktohen të gjithë deputetët në forma të ndryshme. Kontaktohem edhe une. Çka i kanë thonë? Tani, kur kontaktohemi, natyrisht që bëjmë pyetje a kanë autorizime dhe nga kush marrin detyrat. Kontaktohemi nga zyrtarët e Vetëvendosjes, kontaktohemi nga ndërmjetësuesit e tyre. Por është fakt se dy deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës janë në një fokus të veçantë të interesimit të autoriteteve të Vetëvendosjes. Mbetet në diskrecionin e atyre që vetë të deklarohen. Por ne i kemi njohurit, i kemi informatat, i kemi përmbajtjen e bisedave të gjitha, deputetët të cilët më së shumti, do thotë, kontaktohen nga autoritetet e Vetëvendosjes, janë shumë stabil edhe do t'i përmbahen qëndrimeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës.